Familia Hoxha në fshatin Stan Karbunar të Lushnjës ka hapur dyert e mortit. Familjarët e afërm po japin lamtumirën Rolandit, 51 vjeç, dhe Elidonit, 23 vjeç. Babe Bir humbën jetën nga shpërthimi në një kapanon ndërtimi ndërsa ata punonin me vinç. Banorët e fshatit tregojnë se Rolandi punonte prej vitesh me vinç dhe dy djemtë e tij e ndihmonin vazhdimisht. Ky ka qenë i përsosur punë, shtu, me makina, me shtu, punë të ndryshme, për djali i përsosur. Ky që u vrave edhe i bidhë, këtu jeton të ishte punëtor dhe të asërrisit i ajde më ndihmo këtu. Ka vite e që punon me vinçit, që kur kam mikur nga 2000 e këtej po, me vinç ka punur e gjithmonë. Këto Landi ka qenë familje e shkëllqyrë ka qenë, burë e grua dhe tre fëmijë që ka. Djalin e mbante gjithmonë me vete për punë? Të dy djem. Për gjithë fshatin shumë e famshëm. Roland Hoxha la pas të shoqen dhe dy fëmijë të tjerë, një vajzë dhe një djalë.